Demokratët kanë vazhduar të denoncojnë aferën e makinave tip Jaguar që qeveria ka planifikuar të marrë për transportin e zyrtarëve të lartë. Sipas deputetes Mimoza Hajdermata, skandali me luksin qeveritar është thelluar edhe për shkak të mashtrimeve që qeveria ka bërë në faqen e saj transparenca.al. Opozita thekson se shpenzimet qeveritare për mirëmbajtjen e automjeteve janë 23.000 euro e jo 636.000 euro sa pretendon mazhoranca. Zyra e Diramës ka gënyer 30 fish me shumën e paraqitur. Një përpjekje dëshpëruar për të mbuluar këtë shpenzim skandaloz për luks qeveritar për ministrat e zhytur në korrupsion. 2 milion euro që do mjaftonin për të falur qytetarëve të pamundur kamadvonesat e energjisë. 2 milion euro pagesa e 21.000 të papunëve ose 34.000 pensione fshati apo 18.700 pensione qyteti, që Edi Rama i ia jep papulit të tij. Sipas opozitës, shqiptarët nuk mund të lejojnë që qeveria të tallet me ta, e për këtë duhet të ngrihen në protesta.